estava para te perguntar kalova, prerë parë dola nga Shqipëria dhe shkova në 91-shin, në fillim 91-shi dola në Kosovë, unë u kapa nga policia sërbe, sepse punoja me zërin e Prishtinës, që ishte një gazetë e përjafshme, dhe duhet t'i pja logarise me cilët isha, dhe me thënë, me cilët bashkëpunoja dhe çfarë duhet dhe u kontrolova nga policia sërbe dhe jo vetëm atje, por edhe në momentet të tjera, për shumë kam qënë me Luljeta Pullen, që ishte në atë kohë aktiviste dhe politikane, kosovare, kur fotografova një funeral në Ferizaj, dhe ata dhe erdhen sërbe dhe na rrethuan makinën dhe nuk na lan të lëviznim. Në një kohë që unë i thesha Luljetës, Samir do m'dal reportazhi, a e thoshte pusho sepse ata mund të dalin gjallë çdo gjë me ne. Dhe unë këtë nuk e ndija shumë.